Ne që sa vite si lidhje historianëve kemi kundërshtu politikën e Manastirit Deçanit, Kashi dhe Komunës Deçanit për dhe institucionet të Kosovës, heshtja institucionet tona apo mos dëshira atyre për mu marrë me problematikat cilat për i shkakton Manastirit Deçanit, natyrisht po kanë konotacione të kundërta me zhvillimet në Kosovë. Unë nuk e di arsye se pse janë gjitha këto reagime kur përmendet Manastiri i Deçanit, e sidomos si faktorit ndërkombëtar, kur dihet që siguria në tërësinë Deçan është një siguri e qëndrueshme dhe siguria Manastiri i Deçanit është shumë e qëndrueshme. Për ne kemi thënë më parë përsërisim prap Manastiri i Deçanit nuk është vetëm tempull fetar i cili kryen rite për atë numër aq vogël të besimtarëve ortodoks, por normalisht kjo është një ambasadë serbe dhe ruse në Kosovë, sepse politikat e saj po shkaktojnë shumë probleme në Kosovë, apo planet e saj po shkaktojnë shumë probleme. Ne kemi pasur vitin e kaluar pengesa të cilat i ka vënë Manastiri i Deçanit për rrugën Deçan Glave, cili si institucion fetar është duke penguar dhe zhvillimin ekonomik të komunës së Deçanit.